Prezantimin e projektit të stadiumit të ri kombëtar në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Territorit, Edi Rama e nisi nga gjendja në të cilin ka përfunduar aktuali Qemal Stafa. Stadiumi Qemal Stafa është një sot një qendër e mirëruar tregtare. Sot një gërmadh, një tent, garazhesh, lavazhesh, mizrabilitetesh të gjitha natyrave. Nuk ka një projekt arkitektonik të mundshëm që të krijojë konsensus. Konsensus mund të krijojë vetëm stadiumi Qemal Stafa, siç është sot, që fal konsensusit 25 vjet është rrëgjuar në sytë tanë, është bërë një pazar ordiner, oriental, një pislëk i pashoq, një turp i papar. Kryeministri mohoi se projekti i ri cënon ansamblin Monument Kulture, ndërsa referuar dhe fasadës së stadiumit aktual foli për një kontekst të ri në të cilin sipas tij ndodhet e gjithë zona. Fjala po prishet ansambli është një spekulim jashtëzakonshëm. E kundërt është e vërtetë. Ai stadium dhe ajo fasadë nuk janë të rrethuara nga asgjëja e fotografive të vjetra që ekspozohen për t'ju kundërvën projektit. Janë brenda një konteksti komplet tjetër, urban dhe pa tjetër edhe social. Dhe nuk mundet dot që ne t'jemi kaq të ngurt dhe kaq fanatik për balë domosdoshmërisë për ndërhyrje. Konteksti aty është krejt tjetër që kur është ndërtuar Sheratoni. Tjetër element që i kontestohet projektit është kulla. Është e pak konceptueshme për mua të paktën, fobia ndaj kullave në vetvete. Ndërsa për sa i përket stadiumeve me kull, më vjen shumë keq, po nuk janë as shpike e kësaj kohe dhe aq më pak kjo kull nuk është shpike e arkitektëve italian. Po të bëni një llogari të metrave katror që ka kulla, do të shikonit që janë krejtësisht pamjaftueshme për të justifikuar një spekulim imobiliar. Projekti është vlerësuar maksimalisht nga UEFA, shpjegoi kryeministri, i cili quajti jo civile përpjekjet për ta bllokuar atë. Nuk vendosin ata që shohin, vendosin ata që bëjnë. Se kjo moda që po tentohet krijohet tu, që mblidhen ca njerëz shumë të respektueshëm për mendimet e tyre dhe duan të imponojnë gjithë autoritetet vendimarse dhe gjithë njerëzve që investojnë në të vënd, se si duhet bëhet një park lodrash, apo se si duhet bëhet një stadium, është diçka që është absolutisht e papranueshme. Aq sa duket demokratike, aq është jo civile. Përfaqësuesi i UEFA-s, kur u takua, më pyeste vazhdimisht, po jeni të sigurt që do ta realizoni? Jeni të sigurt që do ta realizoni? Ky është një nga stadiumet më të bukur të Evropës. Rama shpjegoi se edhe vetë njerëzit e sportit e duan stadiumin aty ku është, në qendër të kryeqytetit, ndërsa tregoi se për projektin kishte marrë një mesazh përgëzues edhe nga italiani Arrigo Sacchi.